Polli e pasyron bulletin e popullit ton dhe është e pajtueshmërisë plot me rekomandimet e të dërguarit special të Kombës së Bashkuara Marti Altisari dhe propozimin e tij gjithëpërfshirës për zgjedhjen e statusit të Kosovës. Ne e shpallim Kosovën në Republikë Demokratike, laike dhe shumë etnike, të uhequr nga parimet e diskriminimit dhe mbrojtjes së barabartë sipas ligjit. Ne do të mbrojmë dhe promovojmë të drejtat e të gjitha komuniteteve në Kosovë dhe do të krijojmë kushtet e nevojshme për pjesëmarrjen e tyre efektive në proceset politike dhe vendimtarëse. Ne pranojmë plotësisht obligimet për Kosovën që përmban plani Altisarit dhe mirë presim kornizën që ai propozon për të udhëhequr Kosovën në vitet në vijim. Ne do të zbatojmë plotësisht ato obligimet edhe mirësimi për rritarë të legislacionit të përfshirë në aneksin 12 të ti, dhe që nërejsh atë që e mbron dhe promovon të drejtët e komunitetet dhe fjestarëve të tyre. Ne do të mirësojmë sa më shpejt që është të mosh me një pushtetësu që mishërën zotimin tonë për të respektuar të drejtët e njerëzimit dhe njerëzimit themelore të të gjithë qytetarëve tonë, po të qërish ashtu si definohen me konventën evropiane për të drejtët e njerëzimit. Kushtetuta do të përfshijë të gjitha parimet relevante të planit të Altisarit dhe do të miratohet nëpërmes një procesi demokratik dhe të kujdesshëm. Ne jemi presur mbështetjen e vazhdueshme të bashkësisë ndërkombëtare për zhvillimin tonë demokratik nëpërmjet pranimit ndërkombëtar të themeluar në Kosovë në bazë të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombës së Bashkuara vitin 1999. Ne shtojmë dhe mirëpresëm një pranim ndërkombëtare civile për të ndihmuar zbatimin e planit të Altisarit dhe një mision për sundimin e ligjit të udhëhequr nga Bashkimi Evropian. Ne po ashtu ftojmë dhe mirëpresëm NATO-n që të mbajë rolin udhëheqës në pranim ndërkombëtare ushtarake dhe të zbatojë në përgjithësi që i vënë sipas rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombës së Bashkuara vitin 1999. Dhe planit e Altisarit, dhe e në atë kohë, kur institucionet e Kosovës do të jenë gjendje të marrin këto përgjegjësi. Ne do të bashkëpunojmë plotësisht me këto prani në Kosovë për të siguruar paqen, përparimin, stabilitetin për të armën e Kosovës. Për arsyet e kulturës,